Nxënësit e shkollës së medreses në bashkëpunim me ata të shkollave Naum Veçilargji dhe Stavri Themeli kanë zgjedhur të japin një koncert për të uruar mësuesve dhe nënave festat e 7 dhe 8 marsit. Ky organizim kishte për qëllim shprehjen e mirënjohjes për figurën e mësuesit dhe të nënës, si dy figurat më të rëndësishme që edukojnë brezin e ri. Kështu është shprehur Xhemlin Koleci, drejtori shkollës 9 vjeçare Naum Veçilargji. Ditën e sotme jemi në një ditë veçantë, jemi mbledhur këtu në shkollën e medreses Korç për të bërë një aktivitet të përbashkët me disë tre shkollave, si organizatori kryesor që është shkolla medreses, shkolla nën veçare Naum Veçilargji dhe shkolla nën veçare Stavri Themeli. Qëllimi i këtij aktiviteti është për të nderuar dhe për të treguar një mirënjohje shumë të thellë duke u përulur me respekt për dy figura shumë të shuara të kombit ton, nëna dhe mësues. Dhe me atë rast kemi gjetur këtë lloj mënyre për t'i uruar dhe për t'u thënë që dhe ato vetëm marrin sa më shumë urime në këtë ditë të veçantë, gëzuar 7 marsit dhe gëzuar 8 marsit. Programi i prezantuar kanë gjitur në skenë nxënës të talentuar nga të tri shkollat, të cilët recituan, kënduan, kërcyen duke ja dedikuar gjithçka mësuesit dhe nënës. Mësuesi dhe nëna janë dy personat që kanë fuqi të pazvendësueshme duke merituar mirënjohjen, dashurinë dhe respektin më të thellë, është shprehur drejtori shkollës së medreses Ilias Karagoz. Mësuesi dhe nëna, dy simbolika që kanë fuqi të pazvendësueshme, prandaj meritojnë dashurinë, respektin dhe mirënjohjen më të thellë, sepse ata janë sakrifikueset më të mëdhenj të shoqërisë. Sot mësuesve dhe nënave tona nuk mjafton të zdrojmë një lule, por edhe lulet e të gjithë botës të zdronëm do të ishte pak. Një falenderim i veçantë shkon dy shkolla në nënveçare, Naum Veçilargji dhe Stavri Themeli për bashkëpunimin që të reguan sotë.